Udhëhecit politik të shqiptare nga Serbia Jugore, duke kërkuar që tri komunat të bashkohen Kosovës, mund të shkaktoj konflikt ndëretnik, tha sot deputeti dhe kryetari bordit komunal të Partisë Progresive Serbe, Nenad Mitrović. Si pas ti është e qarë se përfasuesit e shqiptare e kanë humbur kredibilitetin e tyre me zgjasit e tyre dhe tajni janë duke u përpjekur që të animojnë para zgjedhjeve për këshillin kombëtar. Udhëhecit politik shqiptarve nga Serbia Jugore duke kërkuar që tri komunat i bashkohen Kosovës mund shkaktojnë konflikt ndëretnik, ka thënë sot deputeti dhe kryetari bordit komunal Partisë Progresive Serbe, Nenad Mitrović. Pyetjen se si i ka interpretuar kërkesën e udhëhecve shqiptarve nga Preshevë Bujanosin kuvendin e Kosovës për bashkimin e tri komunave të Kosovës, Mitrović ka thënë se kërkesa sigurisht nuk do të kontribuojë dialogun ndërmjet Beogradit e Prishtinës. Vendimi i kuvendit Kosovës nuk është i detyrueshëm as për Beogradin, as për përfaqësuesin ndërkombëtar, ka thënë Mitrović. Sipas tij është e qartë se përfaqësuesit e shqiptarëve e kanë humbur kredibilitetin e tyre me zgjedhësit e tyre dhe tani janë duke u përpjekur që të animojnë para zgjedhjeve për Këshillin Kombëtar. Ai kujtoi se tri komuna që u përmendën kur nuk kanë qenë pjesë e krahinës autonome të Kosovës dhe Metohisë. Mitrović paralajmëroi se të njëjtat kërkesa mund të japin edhe shqiptarët që jetojnë në Maqedoni apo në Kumanov, Veriç, Shkupit e Tetovës. Çfarë do thotë kjo? A kemi një efekt domino në region? Shqiptarët nga rajoni kërkojnë që brenda zgjidhjes së çështjes statusit të Kosovës të zgjidhet statusi i saj në vende të tjera, jo vetëm Serbi, sepse atje janë Maqedonia dhe Mali i Zi, ka thënë Mitrović.